Erozioni detar ka marrë për masa të frikshme në bregdetin e plazhit të Kunevajinit në Shëngjin. Pisha me rënjët në sipërfaqe të rrezuara dhe zvoglimi brezit të rërës që shërben të për plazh është panorama që të ofron kjo zonë në prag të sezonit turistik. Për ekspertin e mjedisit Jagjini, situata është alarmante pasi deti po dëmton edhe infrastrukturën rrugore. Agresiviteti i erozionit është shtuar dhe përpasoi dhe njerëzit po ato që kanë bërë investime në Bregdet me bare, me lokale, po i ofrohet gjithnjë më shumë. Për arsye se po zapton pjesën e bregut, po avancon gjithmonë në drejtim të territorit dhe ky avancim po shkon drejt dëmtimit dhe të infrastrukturës turistike si që në rruga, trotuare, etj. Si zgjidhje për të frenuar fenomenin eroziv në Kune, a i shenë ndërtimin e barjerave ndaj dalgëve për mes projekteve inxhinjerike si dhe mbushjen e bregdetit me rërë. Masat që do të ndalonin erozionin paktën për një periudhë të caktuar në dekadat që vijnë do të ishte vetëm ndërtimi i dallkthyeseve, të cilët bëhen nëpërmjet projekteve inxhinjerike më përpara, mjekosisht dhe mbushja e bregut me rënë krijimi i dunave artificiale dhe mbjellja atyne. Alarmi erozionit në bregdetin e Shëngjinit është dhënë prej vitesh, por edhe pse përbën rrezik për banorët e zonës, deri më sot kjo problematik nuk ka marrë një zgjidhje. Ministria e Mjedisit thotë se po bëhet një studim dhe një plan ndërhyrje, pa dhënë detaje për ndërmarrjen e veprimeve konkrete.